Jemi këtu në hapësirat e projektit të madh ndërtues nga Altrade, konkretisht në oborrin e objekteve Linda Premium Residence, ku kemi të bëjmë me një kompleks i cili ofron shumë hapësira për banim dhe shumë të tjera me lokale afariste për biznes. Ky projekt i ndërtuar në Prishtinën e Re me qasje të lehtë dhe shumë afër qytetit, por larg zhurmës së saj, afër autostradës, është dëshmi e punës dhe përvojës shumë vjeqare nga Altrade. E në arkitekturën e jashtme dhe të mbrendshme vrehet qartë standardi i lartë i ndërtimit, hapësirave të gjelbërta dhe kushtet e përshtatshme për një jetesë ku komoditeti dhe luksi bëhen bashkë. Strukturimi dhe modelimi i ambienteve të hapura në teras ofrojnë hapësira të mjaftueshme për shfrytëzim në çdo kënd, duke ju sjell edhe ndjesinë e shtëpisë edhe pamjeve nga Prishtina. Linda Premium Residence tashmë është në fazën përfundimtare dhe shumë shpejt pritet fillimi i punës edhe për dy objektet e radhës në këtë kompleks, duke e shndërruar Linda Premiumin në një lagje të kompletuar. Altrade ju propozon të bëni pjesë e këtij kompleksi dhe të realizoni investimin tuaj të duhur sa i përket banimit dhe stilit të jetesës.